Zotë Qemal Mustafa, mirë se erdhët njëta në Kosovë. Mirë se gjithë. Që shpondijeni tash, kur zyrtarisht rezultatet preliminare e kanë shpallur kundër kandidatin tuaj, zotë Lutfi Aziri, si fitues. Që ka ndodhe? Pse humbët? Janë shumë arsye për humbjen. Unë do të thosha që ajo ma e maldhja që është e nusi përbasht në gjithë hapsiren e Kosovës, është dëshira përcaktimi i qytetarisë e Kosovës për ndryme, e që u pa në gjithë Kosovën, pavarësisht se kush i qeveriste komunat. Mendoj që kjo është përshkak të një frustrimi, përshkak të gjendjes ekonomike të familjeve tona, përgjithsisht, edhe përshkak të një perceptimi për subjektet në qeverisje, edhe për kryetaret, edhe për qeverinë, për partit në qeverisje. Sepse te për kod gjatë, kuluareve, mediat, shoshia civile, opozitat, e plasojnë gjithmonë të dhënën, pej mëngjesit, deri në mbrëmje vonë, kur bim gjumë, që se cili që është në qeverisje, është hajnë, është i korruptum, është glabrus, e që nuk është e vërtit. Pse ju humbët në Gjilanë? Jeni kanë sigur në fitore? Unë kom qeni sigur në fitore bazu në punën time, bazu në qëllimin e mirë, bazu në angazhimet e mija dhe strukturës time çdo ditë për këto 6 vite. Prej mëngjes deri në mbrëmje vonë edhe shtuna dhe diellave. Një nga komponente, unë thash, dy komponente, gjendja ekonomike e familjeve është perceptimi për partinë, për qeverisjen, bazu në atë që thonë mediat, po thomë se i cilën ditë. Nuk kemi arrit kësaj me ju këndërvën, me mjetet e duhuna, me dërgu informacionin e duhun të bollshëm, bile çdo 3 muaj ditë të sublimum të se cila familje. Kjo është një mjet e madhe e komunikimit tim me qytetarin, me familjet. Partia ka qenë pak sa pasive këtu, dega. Edhe, a përgjën kjo që edhe përshkak në ashtat problemeve në degë që i keni pas? Ka qenë pasive dhe nuk ka arrit me e rujt relacionin, këtu e marrë dhe unë pjesën time përgjësit, sepse unë jam eksponent i lartë i saj, me familjet, me lagjet, me komunitetin. Dhe mandej kemi pas, do më thonë njerë një fashitje, në atë komunikim, dikur kemi pas një proces zgjedhor të vënum, mas një 7 viteve, e që ajë proces zgjedhor e ka trondit degën këtu, për shkak të se nuk është bon si duhet, nuk është monitoru si duhet, nuk edhe regulloria nuk ka qenë e duhun. Është leju që të shpallën, të vetë shpallën 4 kandidatë për kryetarë të degës. Mereni me mend, 4 lobime, 4 tërsi, 4 fraksione, undërtun shpejt, për mëna degës në Gjilan, se i cila i lufton të 3 tjerat. A është kjo arsye kryesore ndërto pse keni humbë? Dhe jo, nuk po thom kryesoria, po nëse mblidhen të gjitha këtu, janë mjaft, bojnë mjaft. Edhe, po thom, edhe komunikimi jo edhe i bollshëm, jo edhe i rregullt me qeverinë. Po e zonë ato 3 vitet e kalume, ani pse kemi pas komunikim ma të dendu në gjatë procesit zgjedhur, tash në partijë dhe sidomos këto 60 ditë ka qenë një komunikim shumë i dendu, i kryeministrit, kryetarit partijës, i antarëve të kryesisë e Partisë Demokratike të Kosovës me Gjilanin. E kanë ndihmu jashtëzakonisht shumë këtë proces, po gjatë fushatës, do më thonë gjatë këtyre 60 ditë. Por ju po thoni jo edhe para fushatës? Po jo, edhe tollimi i investimeve ka qenë për këtë anë, edhe ajo ka bërë punën e vetë, zvaritja e projekteve. Do më thonë, ma komplekse është humbja në Gjilan, edhe në Ferizaj, keni me po, edhe në Mitrovic, ka specifika, se cila komuni ka specifika të vetë. Mirë po nani tjetë kryeministri gjatë fushatës, zote Qemal, ka premtimet miliona investime në Gjilan. Mbi është thonë shifra prej 120 milion. Ero që do të ketë investime në komunën e Gjilanit, po që se jo do të rizgjidhëshe kryetar për të vazhduar projektet. As mjaftun këto premtime për me bind, me votu njerëzit për juva? Po jo lësë. Sparit ju them që premtimet për infrastrukturën ma nuk e joshin fort komunitetin. Nëse familjeve tona u premtohet që sej cila do të aketë në 2 vitet e para,
të qeverisjes, po e zëmë, spoku nga një të punësum, me një kontrat përhershme të qëndrushme, sektorin privat ose publik, kjo është jo shqeta shqetutje. Për ndryshe, nuk jo bënë ma familjeve për shtypje, nëse u ke dërgu asfaltin, kanalizimin, ujësjelsin, nëse familjet nuk kanë të hyra mujore, nuk kanë të ordura, për t'i ushqy fëmijët, për t'i vesh në botë dhe për t'i eduku fëmijët e për t'a mbajtë familjen. Kështu që kjo nuk bën më shumë punë, ose rritja e kuptoj, e konsideroj jashtëzakonisht shumë për caktimin e kryeministrit, edhe guximin për me hy me i rrit pagat. Ishte dyherë gjatë këtyre dy mandateve të Partisë Demokratike të Kosovës, premtoj prapë për fillimin e vitit tjetër. Po veç me këtë rast, ne e bëjmë një punë të mirë, sepse i lumturojmë ata të cilët janë kanë kontrata në sektorin publik, arsimtarët, mjekët, shërbyesit tjerë, civil, policë e tjera tjera, po e bëjmë pa lumtur definitivisht atë shtesën tjetër të madhe e cila ka mbetë papunësuar, kështu që duhet të veprojmë paralelisht me ngritjen e pagave kënej, duhet ndërtu kushte për punësim. Ai kishë bër këto analiza më herët apo jo, tash janë këto analiza? Jo, nuk i kemi, jo po ju los. Kështu të copëzume, të fragmentarizume si aspekte i kemi kapë shpesh në parti edhe këtu në komunë, në debate, po kur që jemi ullë me bo një analizë të thukt edhe me po vërtet cilat janë të gjitha këto komponenta në këtë formullë komplekse e cilat e determinojnë rrugëtimin e degës edhe rrugëtimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Prandaj, kemi arë në një moment kur, tash, kur populli thotë kur kerri thehet gjinde në rrugë. A në thy, a u thy kerri? Edhe, po është thy, në Partinë Demokratike është thy, sepse mesajit tash është shumë i qartë, që ka ardhë për qytetarisë, duhet me ullë, ftoft, me bo analizë të tëkt, edhe me i po, cilat janë të gjithunat, cilat duhet tjenë rekomandimet për me dalë prej kësaj gjendje. Mendoj që është koha e duhen dhe Partia Demokratike mund të këthjelet, shpejt, sepse rruga të cilën po e bën, nuk është rruga e duhur. Tash praktikisht lakuria ka fillu me radhë, nëse nuk ndërmorim diçka me stopu këtë trend negativ dhe edhe me shku në rritje, partisë nuk parti nuk e presin ditë mirë. Pse këto vota atëherë kondorjosh? Është në Kosovë siç po e shihni, populli ka votuar, qytetarët kanë votuar në shumicë për me i dënu qeverisjet. Mirë, po kështu nuk ka ndonë në disa komuna. E kemi rastin e Shtimes, kur Naim Ismaili vjen nga PDK-ja, vazhdon me mandatin e tretë. Kemi rastin gjithashtu të komunave tjera që udhëhiqen nga LDK-ja në Podujev, në Fush Kosovë. Edhe PDK-ja ka komuna tjera, do më thonë ka komuna të cilat kanë vazhdu me gjithatë në mandatin e tretë. Unë mendoj, kush do tjetër? Naim Ismaili s'ka mujtë me zhvillu ekonominë. Këto jam i sigurt. Do më thonë e ka gjende sociale, familjeve nisoj, si kurse në Gjilan. Po mendoj që e ka rujt mjeshtresht komunikimin me lojët, e ka strukturën e mirë, e ka rjetizimin e mirë, sepse qytetarët duan me ju qenë aty në pranë. Edhe atëherë kur kanë... Kjo përgjën që jo nuk e paske të rejtë. Thashune, e thash që partia në Gjilan e ka humbë komunikimin për 2-3 vitet e fundit me lojët, me familjet, me rjetin, struktura e ka humbë atë komunikim, kështu që kjo është shpërblim këtë njërë. A jenë që ishtë qëtësum me që ma nuk jenë e kryetarë komune, apo po një në rahat? Jo, nuk jam ishtë qëtësum. Së parit të them që une, kur e kom marë këtë detyrë, kur jam kandidu në vitin 2007, jam kandidu për ta sjellë Partinë Demokratike të Kosovës në qeverisje, sepse kom besu në kapacitetet e saj, në njetin e saj, për ta ndru komunën edhe në vitin 2009 gjithashtu, me ma pak vullnet bile jëmë kandidu, po si do që tjetë kryon rëthonat. Dhe unë jam krenor me punën që e kemi bo, ka ndrime shumë të mdo në Gjilan, komuna funksionën mrekullu shumë, administrata funksionën jashtë zakonisht mirë, kemi investime gjithashtu. Cilat janë problemet dhe sfidat që e presin kryetarin e ri zgjedhën në komunën e Gjilanit, dhe cilat janë problemet që i preokupojnë gjithashtu qytetarët komunës e Gjilanit? Së pari t'ju them që kryetari i ardhshëm e merë Gjilanin në gjendje jashtë zakonisht pakrahasimisht ma të mirë se sa që e kom gjithë me. Unë e kom gjithë në baltë, e kom gjithë në terë,
e kom zgjedhur në konflikte. Mirë, po ata thon dor politike, ndoshta ashtu, dor njerëzore. Ku do ta marrin tash? Jo, jo, thon katunit që shifet kallauz nuk don. Tani nuk ka konflikte, o e kosh një klim e mrekullueshme politike, një klim e mrekullueshme marrëdhënieve ndër njerëzore, ndër etnike, ndër fetare. Nuk ka njerin këtë komun i cili lë shumë nuk komunikon me së cilën. Dhe për me ndërtu këtë klim ka qëndar shumë mundi. Çfarë do të bën Qemal Mustafa? A do të qëndroni në Gjilan apo ku? Unë jam këtu ka 2 vite më shumë. Që banoj këtu. Kështu që unë do të vazhdoj me banun në Gjilan. Unë jam njeri i përpjekjeve, unë nuk mund të rrij gjatë ditës. Nuk mundem një ditë me e çu kot. Kështu që unë do të punoj për partinë, do të punoj për komunën, do të mundohemi me rregullu shumë çka në parti. Ndegën në Gjilan? Po, natyrisht, ndegën në Gjilan dhe unë shumë shpresoj edhe në Rrafsh Kosove, edhe në nivel nacional, do të rregullohet partia. Sepse diçka e pak ma shumë nuk është të ishkumit, edhe do të vazhdoj me punu për komunën. Na nuk kem, na njerëzit e thjesht të kësaj komune, njerëzit e përkushtum, nuk kemi rrugdalje tjetër. Na duhet të punojmë për ditë për këtë komunë, për shtetin e Kosovës, sepse është i vetmi i cili ka me na shërbi dhe na shërbe neve. Nuk ka garant tjetër. Nëse nuk e ndërtojmë një shtet funksional, ligjor, i cili më të vërtet na garanton siguri fizike, siguri materiale, siguri të perspektivës, se cilët për nesh, na nuk kemi bëndo një gjo. Zotë Mustafa, falënderit shumë. Shikues nderuar, tash ju lëm me kandidatin apo kryetarin e deri tashëm të komunës së Novobërdës, Bajros Imeri. Zotë Imeri, mirë se erdhët. Çu shpëndeni sot? Po në fakt themi i relaksuar për arsye se u përfundoj një fushatë zgjedhore, natyrisht pak i shqetësuar për këtë situatë që farë ndodhi këtyre ditëve në Novobërdë, sidomos gjatë procesit zgjedhor, por mirë, mirë. A keni lehtësim apo dhimbje për disfatën e Novobërdës, kur dihet që kjo komunë është vështirë me u menaxhu edhe për buxhetin që e ka? Sa i përket meje personalisht, them e kam një lehtësim, për arsye se unë edhe ashtu nuk kam pas ndërmend më të kandidoj. Mirë po, të e pasë për arsye situatet se çfarë kemi, ndi dhimbje, për arsye se 6 vite të rënda kanë qenë për mu, për të sjellë komunën në atë nivel, se edhe sa i përket investimeve, edhe sa i përket performancës, dhe unë kam shumë dyshim që kjo çfarë unë kam ndërtu gjatyre 6 viteve, zbashku me qeverinë komunale, do të vazhdoj kështu, apo ndoshta unë kam dyshimet e mia se dikush po dëshiron me këtë mrapa. Pse nuk fitut, zotë Imeri? Ne jemi total, si shqiptar, jemi dikon rreth 3000 votus. Nuk kemi më shumë, as më pak. So, po numri jon i qytetarëve ton, fakt votuesve ton është shumë që jetojnë në shtetet e Perëndimit, do thotë, mërgjimtarët ton, të cilët unë ju kam bërë ftesë që të vinë, por natyrisht ka qenë vështirë për ta, sepse nuk është sezoni i pushimeve tani, për të ardhur dhe për të përgjigjur ftesës ime. A nuk patët përkraje, keni kërkuar përkraje nga niveli qendror për këtë punë? A ju ka përkrahë fillimisht partia juaj, LDK? Fillimisht më duhet të them diçka që unë natyrisht nuk jam kundër që një kryetar komune të jetë nga komuniteti sërb në komunën Novobërdë, sepse do të dalë shumë diskriminues. Ne jemi qytetarë të komunës dhe natyrisht secili prej neve ka drejt të kandidojë dhe të fitojë. Mirë po, mënyra se si është bërë kjo fitore, unë mendoj që nuk ka qenë në rregull, nuk ka qenë demokratike, sepse janë përdorur të gjitha mjetet për të ardhur te fitoria e tyre. Ju keni xhiruar në ditën e zgjedhjeve disa kamione për Novobërdë, apo ne tregoni saktë çka ka ndodhur me këta kamion? Po ne e morëm këtë informatë të shtunën pas dite, se disa kamion po shpërndajnë material ndërtimor në përqytetarë serb. Natyrisht ishte shqetësuese, por ishim të pafuqishëm të bëjmë diçka në këtë drejtim. Por kur kjo filloi të përsëritet atë ditën e diel, unë personalisht duke kalu me automjetin tim, i pash dy kamiona të cilët ishin të parkuar, unë ndala aty rreth orës 10 kur ju kam ftuar edhe juve dhe i pyeta ata punëtor, na treguan se janë punëtor të kësaj kompanie dhe shpërndajnë material me urdhër të Ministrisë për Komunitet dhe Rrethim në përqytetar serb. Njoftova juve, i njoftova policinë, mjetet e informimit që të vinë në vend gjarë të ta shohin se çfarë po ndodh në Novobërdë në ditën e zgjedhjeve, se si ministrat e qeverisë tonë nga komuniteti serb mundohen me çdo kusht të thotë ta ndihmojnë kundër kandidatin tim që të vjen me çdo kusht deri te fitoria.
Mirë, shikues nderuar, vetëm qartësoj. Un kam kontaktuar Bajram Gashani, drejtori kompanisë ndërtimore Altrid. Ai ka thënë gazetës Jeta në Kosovë gjithashtu se shpërndarja e materialit ndërtimor derivon nga kontratat që ne kanë lidhur me Ministrinë për Kthim dhe Komunitete. Dhe përgjigja ka qenë, shpërndarja ka qenë e paraport të bëhet me datat 27, 28 dhe 28 dhe 29 nëntor. Megjithatë, meq 28 nëntori ishte festë shtetërore, ne nuk punuam, andaj shpëndarja vazhdoi edhe në ditët në vjem, ka thonë Gashani. Ndërkohë, pas këtij reagimi që ju e keni bën, ne kemi kontaktuar dhe Ministrinë për Kthim dhe Komunitete, ndërkohë që ministri Dalibor Jeftić na ka thonë që personalisht nuk është marrë me këtë çështje, sepse është çështje administrative, por ka menduar gjithashtu që kjo nuk është dashur të ndodhë në ditën e zgjedhjeve. Domethënë zyrtarisht kompania, zoti Ymeri, po na thotë që kam pushu me 28 nëntor, ndërkohë që ministri për Kthim dhe Komunitete ka thënë që kjo nuk është mirë që ka ndodhur, por ai nuk e ka ditë fare. U s'kam koment, tash gjatë drejtim më tepër për arsye se edhe kompania shqiptare është dashur me ditë që ka heshtje zgjedhore dhe ka fushat zgjedhore dhe ka ditë zgjedhjeve dhe nuk është dashur këta me bo kësa forme. A ju ka ndihmu partia juaj dhe sa buxhet ju ka ndalë LDK-ja për këtë fushat në komunën e Novë Bardhës? Po, gjithsejt ishte, une e thashtë edhe më herët kur biseduam, 21 vendvotime me 2 vendvotime rezervë temi, apo 2 komisionerë që kemi pasë rezervë, gjithsejt 23, ne kemi marë gjithsejt nga 20 euro për sesilin vëzhgus, që i bjen dikon rrët 460 euro, dhe 308 euro që nga kanë taku për ushim për këta vëzhgus. E gjithë kjo është, pra, 768 euro që ne kemi marë nga Lidha Demokratike e Kosovës për këtë proces gjithë. Tash nuk do t'jeni kryetar komune. Çka do të bëj Bajrosh Ymeri tash tutje? A do të qëndroni në Novë Bërd apo do të vini në Prishtinë? Un jam shumë i relaksuar. E kuptoj situatën çfarë është. Nuk kam mund të bëj më tepër. Kam bërë maksimumin e maksimumit. Do të thotë, kam marrë shumë përkrahje të fuqishme për qytetarët shqiptar. 92% të votave të shqiptarëve i kam marrë në rundin e parë. Edhe pse i kum pasën edhe 3 kundër kandidat. Kjo më ka obligu që unë t'jem pranë qytetarëve të mi gjithmonë ashtu që shkam qenë prej vitit 1993 dhe do t'jem aty. Unë jam antari i kuvendit për momentin dhe nëse duhet mu sakrifiku unë t'jem antari i kuvendit, do të qëndroj antari i kuvendit për 4 vite për të dhonë kontributin e tim vetëm për të mirën e qytetarëve të mi. Nuk dal nga ty. Asnjëherë, vetëm e kam qëllimin që kam pas gjithmonë, qëllimin e mirë për qytetarët e mi. Shikoj nderuar, jemi tash së bashku me kryetarin e deri tashëm të Gjakovës, me zotin Pal Lekaj nga AK. Mirëmbrëma zoti Lekaj, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesë. Çka ndodhi kësaj here? Pse humbët? Sa i përket humbjes time në Gjakovë, janë qytetarët që kanë vendosur kështu, është një diferencë shumë e vogël. Pal Leka dhe Alianca nuk ka humbur në Gjakovë, ne do të vazhdojmë rrugën tonë, të mirën e Gjakovës, të mirën e vendit, sepse kështu jemi krijuar, mirë po kom pranuar edhe mendimin ndryshe qytetarëve të komunës e Gjakovës. Por, ajo që mbetet, unë do t'jem kujdestar i qeverisjes lokale dhe mund them që jo me dy sy, por me katër kësaj here. Pas dy mandateve, kësaj radhe nuk ja dolet. A keni bo analiza? Pse? Qka nuk funksionaj? Keni të drejt. Dikush e thot nga analistët që qenurit dy mandate në pushtet konsumohesh, që nuk është vërtet, nëse miret përëndimi që është një shembul i mirë i qeverisjevë, nëse e marmi kryetarin e Vjenës, është që 18 vite, i Torinës 21 vite, e shumë e shumë qendra tjera që nuk do të thotë që të qenurit në pushtet mund të mos t'i kontribuojsh për shumë mandate. Mirë po tek ne në Balkan, sidomos të vendet e varfura, është vërtet që ndoshta pamundësia e zhvillimit ekonomik dhe e shtylla buxhetore vije tek edhe që qytetarët e dojnë ndryshimin, sepse me keqardhje them, ndoshta në këtë drejtim e marrë shembullin e Gjakovës, ne në 2007 kemi bërë një përmesim të situatës dhe në 2009 po ashtu, mirë po jo në përmasa që e kanë dashur qytetarët. Dhe
Unë them që me që dhjat buxhetore kanë qenë mjaft të varfura, por kemi bërë atë që duhet me bërë dhe nuk kemi mundur që t'i plotësojmë gjitha kërkesat e qytetarëve. Dhe për këtë, ndoshta është dashtë dhe mendoj që qytetarët kanë menduar kështu. A nuk ishit mirë të organizuar kësaj radhe, se kundër kandidate kishin zonja Kusari e Lila edhe në zgjedhjet e fundit lokale, mirë po kësaj radhe nuk ja dolet. Ku është problemi, zoti Lekaj, a është te qeverisja, apo që qytetarët vlerësuan se duhet pas ndryshime në Gjakov, apo partia Dega nuk ka punu shumë edhe jo me qytetarë për bindur ata për t'ju votuar? Sa i përket organizimit të subjektit Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ne kemi qenë të përgaditur, por në rundin e parë t'jeni të bindur që ndoshta kemi qenë ma komod të mendu që ne do të fitojmë bindshëm edhe në rundin e parë, që ndoshta kjo na ka shkaktuar bukur të lashe, që në rundin e dytë ne ndoshta jemi këfjelur, por me një vonesë. Por, unë mendoj se, që... Se, e pritur që do të fitoni pa probleme? Pritur që do të fitoj pa probleme, duke u nisur nga puna, nga vlerësimi qytetarve, nga kontakte që kom pas me qytetarët. Mirë po, nëse e shifni diferencen mes me dhe kundër kandidatës, janë dikun 2300 vota. Mirë, analiza ju e sakt, pse ju humbët? A keni marë një vlerësim për me pase ku qëndron problemi, edhe gjithashtu, a keni diskutuar në nivel qendror edhe me zotin Ramush Haradinaj? Sepse Gjakova dhe peja dy komunat mëdha, bastione të AK-s deri tash, kësaj radhe kaluan në parti tjera. Keni të drejtë, unë kom kontaktuar në vazhdimësi me liderin ton, zotin Haradinaj, kemi pas edhe takime të bolshme, kemi analizuar, nuk është qeshtja e zotit Haradinaj që nuk është angazhuar, që më të vërtet në Gjakov dhe në këto komuna ka dhenë gjithë shka nga vetja, saj përket organizimit, mesazheve qarta. A keni pas buxhet ndonjë për fushat zgjedhore? Jo, ne nuk kemi pas saj përket komunës së Gjakovës dhe në përgjithësi partive politike, ata marrin një fond, mirë po që shkon në administrat, por saj përket përkrahjes së fushatës, ju e dini që ka munguar lideri jon shumë vite dhe ndoshta edhe kjo është si pasoj e këtyre humbjeve, por me që ne ju e dini që saj përket nivelit qendror, në këto komuna kemi pas një mbështetje shumë vogël që ndoshta edhe këto na kanë atakuar. E sidomos e them në Gjakov, as një mbështetje për post grandit qeveritar që është e lishme dhe nuk kanë mund të devijojnë, për post në 300.000 euro që i ka ndaje për investime kapitale edhe ata me vonesën më të madhët mundshme, tjetër nuk kom pas mbështetje. Dhe kjo ka ndikuar që ndoshta edhe qytetarët të mendojnë që nuk kemi mundur që t'i krym gjitha projektet, por unë shpresoj dhe mendoj që qytetarët çdoherë kanë të drejtë. Dhe unë i falemderoj gjithë ata 23.500 votus që më kanë votuar, e sidomos diasporën që kanë ardhë 2.000 km vetëm për të mbështetur. Po, nuk unë e falemderoj edhe liderin Haradinaj që me të vërtet ka qenë i gatshëm të kontriboj dhe e ka bërë atë më të mirën të mundshme. Mirë, po, gjithashtu zoti Haradinaj ka thënë se do të bën analiza për të parë se pse këto dy komunat më dha të rëndësishme, Gjakova dhe Peja, humbën. Ju e dini që 4 vite është bërë fushat e egër, fushat negative për këto dy komuna, është përmend Haraqi, që nuk është e vërtet, është përmend Letën ndërtimit, do thotë që kanë qenë në bazë të kontakteve apo misis, po, që mira, nuk është e vërtet. A nuk është ashtu kë perceptim, a nuk e thatë ju verzionin tjetër se po, nuk është ashtu? E kom thonë, dhe ju e dini që si kur tishtë e konë ashtu, ndoshta diferenca mes meje dhe zonjës Kusari Lila kishte me qenë shumë ma e madhe, por është dikun 2% që mendoj që ne jemi fitus moral dhe unë do të vazhdoj të jem prapë punoj për Gjakovën dhe për vendin në përgjësi. Cilë është problemi kryesor për banorët e komunës së Gjakovës dhe për kryetaren e re Gjakovës, zonjën Kusari Lila, që do të mirët gjatë mandatit 4 vjeqar? Problemi kryesor i zonjës Kusari Lila do tjetë zhvillimi ekonomik lokal,
do tjetë vendet e reja të punës, punësimi, që ka premtuar mjaft, e sidomos unë njeva një deklarat të zonis Kusari Lila, që me një heri do shpalli konkurs për zonën industriale, por janë disa procedura që merë kohë dikun një vjetë e gjysë, po ashtu në dëgjova që ka shumë hale, saj përket të ndërmarjet më dha, nuk qeverisin nga komuna e Gjakovës, nuk mund të renovoj objekte që nuk janë pronësi të komunës e Gjakovës, por janë ato që ajo mund t'i thot, unë nuk do t'mire me saj përket qeverisis lokale dhe mendimit saj, por zdoher do t'jem edhe vlerësu si mirë i punës mirë, që do t'i gëzohem edhe unë si qytetar, por do t'jem edhe kritikus i gjitha dukurive negative që do t'ndodhin për këto 4 vite. Tash e tutje, zoti Palekaj, ku do t'jet, me qka do t'mire pasi që nuk jeni kryetari komunës? Pasi që zyrtarisht ta merr zonja Kusari Lila mandatin. Tani pju tregoj un nuk do të jem në Gjakov. Në vazhdimsi do të jem opozit që do të përcjelli në vazhdimsi për çdo ditë punën e qeverisës lokale dhe nuk do të jem aj sikur mimoza në 2009 që e ka thonë Gjakov do të jem këtu dhe pas një muje dihet ku ka frekuentue. Mirë, po është kthy, zonja Kusari Lila është kthy tash Gjakov. Pas 4 vite, por unë do të jem në vazhdimsi me qytetarët pa marë parasysh edhe mendimin ndryshëm ato vende ku unë do t'i takoj dhe do të jem me elektoratin për çdo javë, do të komunikoj me ta dhe do t'i falemderoj, por t'jeni të bindur që tani unë synoj, nuk e më shefi, që synoj lartësit dhe mendoj që këtë do të shohim zgjedhjet parlamentare. Do të thotë mund t'ju shohim në Prishtinë? Me siguri që zgjedhjet parlamentare, po. Faleminderit shumë. Tash, shikues nderuar, të shohim se çfarë ka për të thënë kandidati apo kryetari deri tashëm i komunës Ferizajt, zotri Agim Alio. Ta shohim. Zotri Agim Alio, mirë se erdhën jeta në Kosovë. Jesu gjeta. Që ka ndodhe kësë radhe? Pse humbët? Unë mendoj se kjo do të duhet të dalë nga një analizë që do e bëjmë. Sigurisht se do e bëjmë me kryesinë e Degës Partisë Demokratike dhe me shtabin zgjedhor të Partisë Demokratike Dega në Ferizaj. Mirë po, ju keni qenë sigurt në Ferizaj dhe partia Dega në Ferizaj, mirë po edhe qendra që ju do të rizgjidheni. A keni bo brenda këtyre ditëve ndonjë analizë? Që ka ndodhe? Pse u përmbës rezultati kundërjosh? Gjithmonë në garën dy rezultatet, por ne vërtet kemi besuar se do fitojmë dhe besimin e fitore kemi pasur në bazë të vlerësimit të punëve që ne kemi bërë, kemi bërë një punë shumë të admirueshme në qytetin e Ferizajt, për faktin se Ferizaj është një ndër qytetet që ka ndryshuar më shumë në Republikën e Kosovës, dhe ne kemi pritur një vlerësim më të madh. Në fakt, unë respektoj vlerësimin që kanë bërë qytetarët, sepse ka qenë një vlerësim që është shënuar me një rezultat që asnjëherë nuk ka shënuar Partia Demokratike në Ferizaj, sepse kemi fituar 22.000 vota, sigurisht se me votat e fundit që do të numërojnë do të kaloj numërin për 22, dhe të marrësh një mbështetje kaq të madhe qytetare është një vlerësim për punën, po ja që u dasht edhe pak më shumë vlerësim dhe besim nga qytetarët për të fituar krejtësisht garën, por ne kemi besuar se me punën dhe angazhimin që kemi bërë për qytetin e Ferizajt, me qeverisjen transparente, efikase, efektive, me tolerancë zero ndaj korrupsionit, ne kemi besuar se do të fitojmë fuqishëm, por sigurisht se kanë ndikuar edhe rezultatet në komunat tjera dhe u krijuar një frymë që duhet të ndrohen pushtetet komunale dhe kësaj frymë nuk mundi të rezistojë edhe komuna e Ferizajt dhe ndodhi ndryshimi. Thjesht nuk po më tregoni analizën e juaj. A e keni pritë realisht? Edhe çu po ndihni sot? A jeni të shqetësuar apo e keni të kalu? Jo, absolutisht, unë edhe në momentet e para kur i kam marrë rezultatet, i kam marrë shumë njërë të relaksuar, sepse unë në radhë parë e kam vlerësuar mbështetjen që kam marrë nga qytetarët dhe thashë e vlerësoj shumë sepse ka qenë mbështetje e fuqishme, po edhe pas rezultateve preliminare, po ashtu kam marrë shumë telefonata, shumë inkurajime nga qytetarët të cilët e kanë vlerësuar punën dhe angazhimin tim. Mirë po ajo që unë e thash se është kriju një frim, është kriju pas rondit të parë, dhe mon mes rondit të parë dhe balotajit u kriju një frim se duhet të bërë ndrimet në për
pushtetit respektivisht të kryetarëve të komunave në për komunat kryesore dhe ajo ndodhi edhe në shumicën e komunave përjashtimisht të prizrenit. Ndërsa unë njihem jashtëzakonisht i relaksuar sepse mbi të gjitha unë krenohem me punën që kam bërë për një kohë shumë të shkurtër, për një kohë për 17 muaj kam bërë një punë e cila është vlerësuar nga qytetarët dhe që edhe sot të vlerësohet nga qytetarët. Por kundër faktit që nuk më kanë votuar, unë e shoh se ata, edhe ata që s'më kanë votuar, e vlerësojnë një punë të tillë dhe një angazhim timin gjatë këtyre muajve. A nuk ju votuan për shkak të qeverisës, dobët keqe në Ferizaj? Unë thash që sigurisht se analiza e vërtetë do dal pas asaj që do bëjmë si kryesi e degës dhe si parti demokratike në Ferizaj, por gjithçka mund të ketë ndikuar nga pak, por ajo që është esenciale për teksuar është se ne kemi bërë një punë shumë të mirë dhe një punë e cila është vlerësuar jo vetëm nga qytetarët e Ferizajit, po edhe nga qytetarët e tjerë të Republikës Kosovës, sepse Ferizaj është qyteti që ka ndryshuar më shumë ti në Republikën e Kosovës, fal investimeve, fal projekteve dhe mbi të gjitha fal menaxhimit të mirë financiar dhe efikasitetit dhe efektivitetit të punës tonë. Ndërsa sa i përket asaj se si u fituan nga të tjerët, është në fakt një koalicion për të gjitha partive të tjera politike, ndërsa unë kisha koalicionin me qytetarët, po jam shumë i lumtur që kam marrë një mbështetje nga qytetarët në këtë sasi të votave. E pse atëherë po mendoni që qytetarët e Ferizajt votuan kundër kësaj radhe që ju të mos vazhdoni të qeverisni me komunën, për arsye që ju nuk kishit përgatitur apo ju nuk kishit komunikuar me qytetarët mjaftueshëm gjatë kësaj periudhe? Ne na vdash vetëm edhe pak, sepse diferenca ka qenë shumë e vogël, për kundër faktit që ne nuk kemi pasur koalicion, diferenca ka qenë shumë e vogël dhe na vdash shumë pak për ta fituar garën. Dhe kjo është një vlerësim që unë po e bëj vazhdimisht, kemi pasur mbështetje qytetare, po na vdash vetëm edhe pak dhe ajo pak mungoi, kështu që ne tash kemi humbur garën për kryetar komunë. Pas humbjes suaj, a ja keni uruar, a ja keni kontaktuar kundër kandidatin tuaj, zotin Sfarqa? Po, para orës 9, dhe mund të pa përfunduar edhe gjitha rezultatet, unë ja kam uruar, sepse kam parë trendin e votave që është duke shkuar në favorit e ti, dhe unë i kam telefonuar dhe kam uruar, dhe edhe sot është fëtë zërrasin të uraj zgjedhjen për kryetar komunë dhe të uraj me të mirat për qytetin e Ferizajt të vazhdoj me projekte të mëdha që kanë nisur në komunën e Ferizaj, sepse do të ketë mundësinë që edhe për 2 vite të zhvilloj projektet që ne kemi nisur, sepse janë investime shumë milion që në komunën e Ferizaj, siç është ajo me dy hyrje dalje të qytetit Ferizaj, ajo nga drejtimi i Prishtinës dhe nga drejtimi i Shtimës, të cilat do të jenë me katër kursi dhe të cilat ne kemi filluar si vjet, dhe po ashtu është edhe projekti më madhor për komunën e Ferizaj të spitalit qytetit të Ferizaj, i cili është tenderuar dhe është në përfundim e sipër procedura dhe unë uroj që kryetari i ri të përfundoj, sepse mbi të gjitha qëllimi është që të përfitojnë qytetarët e Ferizaj dhe me këtë projekt është një përfitim shumë i madh i qytetarëve të komunës së Ferizaj. Gjatë kohës së fushatës zgjedhore, jo vetëm kryeministri, por edhe ministrat dhe niveli qendror i Partisë Demokratike ishte shumë i pranishëm në komunën e Ferizaj, duke dhënë premtime të milionave për realizimin e qeverisë suaj. A nuk shkoj mirë kësaj radhe përkundër këtyre premtimeve? Në fakt ato edhe janë duke u realizuar. Unë vetëm sa përmenda disa nga ato projekte milionësh të cilat janë të mbështetur nga qeveria e Republikës Kosovës dhe të cilat do realizohen në komunën e Ferizajt, shumë prej tyre janë edhe pjesë e projekt e buxhetit tashmë të miratuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe kjo tregon se qeveria ka qenë, është dhe mbetet e përkushtuar për investime në komunën e Ferizajt. A besoni ju që këto investime do të ndodhen dhe premtimet që i ka dhënë kryeministri kanë me vazhdu edhe në relacionin tash kur është do të jetë kryetari i ri nga LDK-ja? Në absolutisht do të vazhdojnë, sepse edhe ne do të përkujdesemi që të vazhdojmë, sepse Ferizaj është i të gjithëve, pavarësisht roleve që mund të kemi, pozita apo opozitë, mbi të gjitha qyteti është i ynë dhe qytetarët e Ferizajt meritojnë që pavarësisht pozicioneve që kemi të përkujdesimi që të bëjmë më të mirën për Ferizajn dhe ne me kontaktet, komunikimin që do kemi me qeverinë e Republikës Kosovës, jo vetëm që do jemi garancia se ato do bëhen, por ne do të mundohemi të shtojmë edhe më shumë grante dhe projekte që të realizohen në komunën e Ferizaj, sepse dëshirojmë ta realizojmë atë që edhe kemi thënë Ferizaj kryeqendër ekonomike, politike, kulturore dhe sportive. Ku do të jeni? Çka do të bëjë Agim Aliu në të ardhmen? Agim Aliu do të jetë pranë familjes së tij, sigurisht se politika është diçka që të lë anash familjen, shokët, miqt, por edhe aktivitetet e tjera. Unë kam qenë njëri që kam qenë shumë i përkushtuar në familje, me shokët, me miqt, por edhe me aktivitete të ndryshme kulturore dhe sportive, dhe tash sigurisht se do të kem mundësinë të jem më afër edhe familjes, edhe miqve, por edhe më afër aktiviteteve kulturore dhe sportive. Zotë Aliu, faleminderit shumë. Faleminderit juve, ishte gënaçi.
Shikos ndëruar, në vazhdim, ju lëmë me kandidatin apo kryetarin e deri tashëm të komunës Obiliqit, Mehmet Krasniqi. Zoti Mehmet Krasniqi, mirë se erdhët një dhe në Kosovë. Mirë se gjej, falem dirët. Ju ishit sigurt për fitore, gjatë fushatës edhe raundit dytë. Qka ndodhe? Pse nuk fitut? Thënë të drejten, e kam pas një siguri që do të përfundoj garën si pari, do të si fitu si radhës, nga sërësirët kanë qenë të shumë ta që të ndodhë kjo. Tash, me gjithat kjo është një proces demokratik, politik, që jo gjitho herë realizohen para shikimit, po pse unë nuk kam fitu, janë disa faktor që ne si parti jemi përpjek me i identifiku në radhët parë, cëllat kanë ndodhë, dhe elementare, apo më rëndësishme është ajo që duket që ka ndodhur një koalicionim sheft i partive cilat në rundën e pare kanë humbë garën dhe kanë lidhë koalicion të mshëft me kandidatin e rival që kanë pas dhe atë një dytër ditë para se të mbahet rundi dytë, tash kanë dalë në elementet e kësaj marveshjeje, do të të një nga arsyet mund të këtë qenë kjo, dhe një nga arsyet është, pëse unë s'kam fitu, është fakti që unë nuk kam guxu mi premtu 3500 apo 4000 vende pune, gjithë familje, komunët të nështë premtu një vend pune. Unë s'kam guxu me premtu me 10 drejtora komunal nga se s'ka aq vendet punës. Unë s'kam guxu me premtu vena në arsim pa numërt. Unë s'kam guxu me premtu benefite apo përfitimet natyrave nga matë ndryshmet për qytetarët, nga se kam qeni vedishëm që mundësit të realit komunës janë të vogla dhe jam s'il konform saj. E tarë situata reali edhe ekonomike në nivel vendit, po veçanërish komunën tunë, që është bajegi e rëndë, duke që kanë diku që qytetarët të besojnë në këtë. Që ka ndodhe kësa e radhe në Obileq, ku dhjetë që ka qenë një bastion, e humbët këtë bastionin, a është Obileqi, më tash bastion e LDK-s Obileqi? Unë, në bazë dënave që kemi, bazë rëstatëve individualisht si parti politike, jemi matë fuqishmit dhe kemi vota matë shumë të se kur dëherë. Do të LDK-a në Obileq ka ngritjen matë madhe në nivel votimit edhe për ansamblin komunale edhe për kandidatin për kryetar komune. Me gjithat, kjo koalicioni më shefte ka bët vetën. Unë du me besu që Obileqi ka probleme të randa, dhe vërtet i ka, ndështë është komuna ma specifike në nivel vendit, dhe këto probleme nuk mund zgjidhen brenda natës. Dhe premtimi që do t'i zgjidhen brenda natës, si kur ka kriju një opinion të caktuar shpresë të rrejshme që hajde ndoshta zgjidhen brenda natës. Dhe unë jam i vetëdijshëm që kjo nuk do të ndodhë, do të vendisohet në qytetarë shumë shpejt që kjo nuk do të ndodhë, unë mbas edhe ja të vendisum qysh tani, nga se mundësit reale janë të tilla, dhe është një handicap shumë i madhë nga se unë konsideroj që një rëmje e tilla aleancës në nivel vendit, ku do, praktikisht jo parti duket që të pranshuarjes. Po jo, në nivel vendi aleanca është e treta, në nivel vendi është e treta. Aleanca i ka të humbura komunat kryesore të vetat. Po në në gjithë që ka edhe LDK-ja për shumë ka humbë Prishtinën, Kamenicën, Obiliqin. Po LDK-ja ka ndonë komunat të fituara dhe qytetet kryesore të vendit, po hiqë Prishtinës. Mirë, unë komarë në Obiliq më pyët pse ju humët. Qëfar është analiza e LDK-s, degës e LDK-s, degës e LDK-s në Obiliq? Pos aspekteve që i thash, është një propagandë e egrë në teren që bu, që nuk është dashtë të ndodhë, për dalim nga ne që kemi qenë vërtit shumë konkret në premtime dhe në propagandë, ka qenë një propagandë tjetër që është përpjek që udhëheqja aktuale mu akuzu në aspekte shumë të rënda që ka të bëjmë aspekte me aspekte të patriotizmit apo atë dashurisë, vërtit është e çuditshme se si në që mos kanë shku në nivellet tila me dëvarë cedesh, me dëvarë pralla. Garë zgjedhore, nuk është kjo garë zgjedhore, nuk ka qenë garë zgjedhore? Gara zgjedhore do të zhvilluat në parametra të një fushate normale, jo me fyrje dhe jo me konstruksione dhe insinuata që vërtet kanë qenë të randa dhe unë i kumë përjetu shumë randë. Me gjithat, prapë e them, unë jam një institucionalist i fuqishëm, unë kundër kandidatit jem kryetari tashëm komunës, ja kam bo përpjekje me arru, dyhe e kaftu në telefon, nuk e ka hapë telefonin, i kam shu SMS, edhe SMS-i nuk e ka këthy, unë shqytëzë rasin edhe në përmjet media si u t'ja uraj, sigurisht që do t'kem rasin i dit t'apim një kafe dhe t'ja uraj. Fundja kjo është proces demokratik, po ju pytët për aspektet që unë i menej cilat kanë qenë, i përmenda ndryshe, unë procesin demokratik edhe ndrim në pushtetit nuk e kontestoj, unë uraj që kjo zotrit këtë sukses dhe uraj që qytetarët të ndahen të knasin me qeverisin e ti. Që ka ndodhe kësa e radhe në Prishtinë dhe Obileq, kur dhjetë që dy qytete afer,
Mirë po, kështu nuk ndodhe në Podujev dhe Fush Kosovë. Këti bastioneve që kësaj radhe i humbi LDK-ja, u Biliqin dhe Prishtinën, ju bashkan gjithë edhe Kamenica. Qka ndodhe? A kini bo analizat mrenshme me po se qka ndodhe kësaj radhe që nuk morët votat mjaftushme për të vazhduar? Unë mendoj që analizën për sukses të LDK-s në nivel vendit i bënë kryesia do të tërgoni kompetent dhe sështë e imja të merë me te. Unë e di që LDK-ja ka dalë fituse me malja këty në zgjedhjeve, nga se kemi rritje të jashtëzakonshme në nivel të vendit, janë kthyer qytetet kryesore të vendit, dhe kjo humbja e Prishtinës është, unë kujtoj për faktin që është diferenca jashtëzakonisht e vogël, dhe për faktin që është një specifik e ardhes së një kandidati, unë besoj që kjo do të kthehet shumë shpejt, dhe jemi shumë sigurt që këtu janë parakushtet të sigurta të një përgatitje të madhe të LDK-s që do të ndodhë një kthemi madh në zgjedhjet nacionale që të të bëhen vitin ashtë. A kishit përkrajet me aftueshme nga LDK-ja qendra për me fitu në kësaj radhe në Obiliq? A kini pas, sa budget kini pas për fushat zëdhore? Unë mendoj që ka pas një përkrajet saktume, po për me qenë korrekt, përkrajet në rastet të tila du të tjetë me madhe dhe me fuqishme, dërsa përkrajet financiare nuk kemi pas. Qka do të bëni? Ku do të, me qka do të miret, zoti Krasi, që do të qëndroni në Obiliq? Do të inkuadroni në Prishtinë në parti, apo? Me thonë të drejten, unë ende se kam bë pranim dorëzimin e detyres, dhe do të ullëm, do të analizoj shtruar këtë qështje në radhë parë, fillimisht me familjen time, me shokt dhe me miqt. Unë një di që, panvarsisht cilë do tjetë qëndrimi e më personal, e di që LDK-ja në Obiliq do të kthehet mirë triumfale, shumë shpejt. Do të thejet fiktivisht, unë besoj që mbrana 3-4 muajve, kjo opinion i Obiliqit ka me vlu në kuptim të asaj që ka gabu, dhe ka me po gabimin e vetë, nga se asë kërës mërë gjithë për 4 vjetë. Pa, unë e thash fiktivisht, unë besoj që u kuptuam. Dhe, aj do të ashtoj mandatin e vetë, po qytetarit do të ndjej pushtetin e mirë që ka bo Liga Demokratike e Kosovës gjatë ty në viteve. Fundja, ne do të ullemi, do të bisedojmë, fati e më personal nuk lidhet me proceset, absolutisht. Unë do të jem aty gjithë her aty ku e kërkon qytetari, ku e kërkon e mira përgjeshme, ku e kërkon LDK-ja, ku do të jem vazhdimisht një ushtar i saj i regullt për dalim ka dëshok mi që veç kanë dezertu dhe tash manipuloj me parti tjera krejt. Thjesht, unë jam ushtar i lidhës demokratikit Kosovës, kam bjetë qoftë edhe me nivelin ma thjesht mund shumë fjales. Faleminderit shumë, zotë Krasniqi. Ishte kënaqësi, faleminderit ju. Shikoj të nderuar, ishte kjo e tëra me kandidatët që kemi intervistuar, kryetarët e deri tashëm, për të parë se çfarë vlerësimesh japin ata për mënyrën se si kanë humbur në raundën e dytë të zgjedhjeve.